Këngëtarja e mirënjohur tetovare Anita Aziri solli për të gjitha dhuruesit e muzikës së saj në Pallatin e Kulturës në Tetov koncertin e parë solistik. Koncert ky që përkon edhe me 25 vjetorin e karrierës së saj muzikore. Në një deklarat për televizionin Koha, Aziri foli për repertuarin të cilin e solli për publikun. Sot festojmë 25 vjetorin e karrierës time. Është koncerti im i parë solistik me grupin Artemis, të cilët janë edhe ata profesionistë që u falenderojmë shumë që më kanë përkrah. Koncerti në përgjithësi do të ketë 12 këngë, do me thënë disa do jenë nga këngët e mia auditoriale të cilat janë të krijuara nga kompozitorë të ndryshëm. Dhe një pjesë tjetër do të jetë me këngë të cilat janë të përzgjedhura që i kam afër zemrës. Besoj që publiku do jetë aty prezent, do kem një përkrahje të madhe, do ta udhëheq zotria Avni Qaili, të cilët më kanë dhënë përkrahje. Këngët e mia normal mysafir në publik do të jenë kompozitorët të cilët kanë shkruar këngët, Virusi, Teuta Alimi Selmani, tekstshkruesit Zonja Atixhe Shabani, Laurie Ibrahimi. Besoj që do jetë një mbrëmje shumë e mirë. Aziri foli edhe për sfidat dhe peripecit që i ka hasur gjatë karrierës së saj 25 vjeçare. Megjithëse është shumë vështirësi e madhe, do me thënë të tejkalosh gjitha sfida që të arrish deri në këtë pikë, vështirësitë, mirë po me dëshirë të madhe, që kam një pasion shumë të madh ndaj këngës, nuk ndihet as lodhja. Vështirësitë dalin shembull përkrahja e institucioneve, përkrahja e familjarëve, të cilët përkrahja e miqve në përgjithësi, të cilët më kanë dhënë vullnet që unë ta shtyj dhe ta ec para. E pranishme në këtë koncert ishte edhe muzikantja Teuta Halimi, e cila foli për bashkëpunimet ndër vite me Azirin. Ajo premtoi këngë të reja në të ardhmen. Është një nga këngëtarët tona të Tetovës, që skenës të Tetovës i ka munguar Anita, veçanërisht me një koncert të tillë, me një koncert solistik, që është në bashkëpunim me bendin Artemida, të cilat i faleminderoj për bashkëpunimin që kam bërë me Anitën. Përndryshe, me Anita Azirin unë kam një bashkëpunim sa i përket disa këngëve dhe rrugtimin e vet, Anita e ka filluar, do me thënë, me autorsinë time të muzikës së 2 këngëve. Njëra këngë është kënga Rruga e padefinuar dhe kënga tjetër është kënga Shiu i dendur, që është në orkestrim të Virusit dhe me tekstshkruesen Atixhe Shabani dhe Laurie Ibrahimi. Mendoj se sonde publiku tetovar do të kaloj bukur në tingujt e muzikës Anitës. Edhe në të ardhmen mendojmë që të kemi bashkëpunime sa i përket muzikës shqipe, këngës së lehtë dhe këngës bavice. Në këtë koncert i pranishëm ishte edhe kreu i komunës së Tetovës Bilal Kasami. Nuk munda mos vi për të respektuar vetveten, jo Anitën, sepse gjithë që jemi sonte këtu, kemi respektuar vetveten që jemi në prezencë të një koncerti të një artisti të madhe që ka Tetova, me të cilën krenohemi gjithandej. Unë më shumë gëzohem që sot shoh këtë sallë të stërmbushur këtu, ka ende shpresë përkundër gjithë asaj jo vlerë që na ofrohet, edhe më tutje Tetova dhe tetovarët respektojnë artin. Faleminderit shumë, sukses Anita. Anita Aziri është bërë një emër i njohur dhe i dashur për publikun tetovar dhe jo vetëm, ndërsa karriera e saj është një shembull frymëzues i përkushtimit, talentit dhe dashurisë për muzikën dhe traditën.